Kriminaliteti tek të miturit është një problem social dhe i kushtueshëm për të gjithë. Ai ndikon në sigurinë tonë dhe shkakton dëme të pariparueshme për të miturit dhe mbar shoqërinë. Zgjidhja e konflikteve përmes rrugëve gjyqësore është e kushtueshme dhe nuk i ndihmon palët e përfshira në konflikt. Fatmirësisht ka një praktikë që është gjithëpërfshirëse dhe synon në riparimin e dëmeve dhe eliminimin e pasojave negative që shkaktohen nga një kundravajtje ose vepër penale. Kjo quhet drejtësi restauruese dhe bazohet në ligj. Ajo sjell së bashku të gjitha palët për arritjen e zgjidhjes paqësore të konfliktit. Përmes zbatimit të drejtësisë restauruese për të miturit, ne mund të kemi një shoqëri më miqësore dhe më të sigurt për të gjithë. Drejtësi restauruese është e barabartë me shoqëri miqësore. Të nderuar televizionistë, ju përshëndesim, ju uroj mirëseardhje në minutat e tij emisioni që transmetohet në ekranin e televizionit Adrianet. Mbrëmjen e sotme do të flasim për një temë shumë interesante, për drejtësinë restauruese, e cila ka nisur të zbatohet në fakt nga dy organizata që veprojnë në vendin ton, Save the Children dhe Fondacioni i zgjidhjes së konflikteve dhe pajtimit mosmarrëveshjeve të mbështetur nga Bashkimi Evropian. Ç'është drejtësia restauruese në fakt, ç'është ndërmjetësimi dhe me ç'a pika lidhet ai? Për këtë qëllim ne kemi të ftuar në studio zonjushën Blerta Hysenaj, ajo është sociologe po ashtu edhe ndërmjetësuese. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Kënaqësi t'ju kemi në studio. Gjithashtu kemi të ftuar sociologen dhe ndërmjetësuesen tjetër, Brunilda Zenelaga. Përshëndetje Bruna, mirë se keni ardhur. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Kënaqësi t'ju kemi në studio dhe ju. Pra, çfarë është drejtësia restauruese në vetvete për të gjithë ata që na ndjekin, duke u nisur edhe në kuadër të atij projekti për të njohur drejtësinë restauruese tek fëmijët dhe të rinjtë që kanë nisur zbatohet? Drejtësia restauruese në fakt duhet kuptuar duke u vënë në paralelizëm me drejtësinë penale. Në qoftë se drejtësia penale fokusohet tek ndëshkimi dhe tek gjetja e fajtorëve, drejtësia restauruese më tepër fokusohet tek riparimi i marrëdhënies midis personave që janë përfshirë në konflikt, midis palës që ka kryer veprën penale ose kundravajtjen penale dhe palës tjetër viktimës. Por riparimi i marrëdhënies shkon madje përtej këtyre palëve duke angazhuar dhe familjet, madje edhe gjithë komunitetin. Gjithashtu fokusi kryesor i drejtësisë restauruese është mbritja e një marrëdhënie të re, paqësore, integruese për të dy palët që janë përfshirë në konflikt, si palën që është dëmtuar, pala e viktimizuar dhe pala që ka shkaktuar veprën penale kundravajtësit. Po. Për ta kuptuar ndoshta një çik më qartë se si veprohet për të implementuar këtë qasje, që është një qasje bashkohore, ndoshta duhet të njihemi me dy mekanizma që ne e përdorim në projektin ton. Është mekanizmi i ndërmjetësimit viktim kundravajtës, një shërbim ky i cili fton dy palët që janë përfshirë në konflikt, viktimën dhe palën që ka kryer kundravajtjen penale. Në rastin e të miturve, ftohen sigurisht edhe prindrit ose kujdestarët e tyre. Ndërsa mekanizmi tjetër që ne përdorim gjatë punës tonë është konferenca në komunitet ose takimi në grup, e quajmë ndryshe, është një proces i cili përfshin jo vetëm dy palët që ne përmendëm më sipër, por përfshin edhe anëtarë të tjerë të komunitetit, si për shembull shok të palëve të përfshirë, mësues, psikolog. Pra, aktorë të tjerë të komunitetit. Aktorë të tjerë edhe këta pjesëtar të konfliktit që ka ndodhur. Pra, kështu zbatohet edhe drejtësia restauruese, apo jo? Një nga qëllimet kryesore është i drejtësisë restauruese, është integrimi i viktimës, dhënia e pozicionit të tij në shoqëri me një pozicion të ri, produktiv, që mos jetë më kontingjent i veprave për të bërë vepra të tilla penale në të ardhme. Dhe gjithashtu, një qëllim tjetër kryesor është në procesin në drejtësinë restauruese është zhdëmtimi, qoftë moral dhe material, i personës që është viktimizuar, që është dëmtuar nga kjo vepër penale. Ndoshta është me vend që ne të përmendim pak projektin. Po, ky është një projekt që titullohet Institucionalizimi i drejtësisë restauruese dhe i ndërmjetësimit viktim kundravajtës për të miturit. Dhe kur flasim për të miturit, në fakt, në projektin ton, kemi përfshirë kategorinë moshore 14 deri në 18, por edhe 18 deri në 21 vjeç. Sepse kjo është një kategori shumë e riskuar, le të themi, nga konfliktet,
Kjo grup mosh është më predispozuar për të kryer vepra penale të thjeshta, ose kundravajtje penale. Ose kundravajtje penale. Edhe janë më të predispozuar për të qenë edhe pjesëmarrës në gjatë procesit ajo çka ne na intereson, janë më vullnetar për të marrë pjesë në një proces më tej të ndërmjetësimit. Ky projekt për cilin e po flasim zbatohet në, le të themi, në institucionet të ndryshme ose përfshin aktor të ndryshëm. Projekti zbatohet në, jo vetëm në komunitet, ne kemi komunitetin Rom, jemi të fokusuar tek të miturit dhe të rinjt nga komuniteti Rom, në të cilin rastet e konfliktit apo të kundravajtjes penale janë të shpeshta, por kemi përfshirë në këtë, le të themi, në këtë proces edhe institucione shumë të rëndësishme që merren pikërisht me çështje të konflikteve, të kundravajtjes penale, të veprave penale, të trajtimit të këtyre veprave, siç është policia e shtetit, gjykatat, sistemi i shërbimit të provës, sistemi i paraburgimit dhe i burgjeve që trajtojnë pikërisht këtë kategori moshore. Pa diskutim, institucionet që kolegja përmendi më parë janë institucionet që kanë autoritet dhe punojësit e tyre kanë autoritetin për të referuar edhe rastet më tej në ndërmjetësim. Pak më parë, Bruna tha që ne kemi një bashkëpunim me rajonin e policisë, nga vetë në natyra e veprimtarisë që kryen strukturat e policisë shtetit, policia është më e predispozuar për të referuar raste në ndërmjetësim, duke qenë se ata janë të parët që marrin informacion për kryerjen e këtyre veprave penale dhe janë të parët që i ofrojnë palëve dhe i sugjerojnë procesin e ndërmjetësimit. Ndërkohë, rastet e ndërmjetësimit cilat janë dhe çfarë natyre kanë zakonisht ato? Ka një ligj për ndërmjetësimin. Është ligji më i fundit që ne kemi, është ligji 10385 i datës 24 shkurt 2011. Dhe në këtë ligj përcaktojnë qartë kush janë rastet që mund të ndërmjetësohen. Në këtë projekt ne jemi fokusuar tek rastet e natyrës penale, por nuk janë vetëm rastet e natyrës penale, ligji parashikon që edhe rastet e natyrës civile, tregtare, familjare mund të jenë pjesë e ndërmjetësimit. Por nëse ne fokusohemi specifikisht tek ky projekt të cilin ne po zbatojmë, ne i referohemi dy neneve, nenit 59 dhe 284 të kodit procedurës penale, të cilat përfshin vepra penale të thjeshta. Të thjeshta, jo të një rrezik shmërie të lartë shoqërore, për shembull fyerje, shpirtje, shprajje, vjedhje me pasoj dhunë. Pra bëhet fjalë për vepra penale ose kundravajtje penale të cilat nuk ka një rrezik shmëri të lartë shoqërore. Mund të jenë fyerje, mund të jenë rrahje, lagosje lehtë me dashje, shpifje, vepra, si thua, kundër moralit ose kundër shëndetit. Imazhi. Si thua, në përvojën tonë, ne kemi trajtuar raste nga më të ndryshmet. Edhe këto që ju referohet më përpara janë nga praktika jonë gjatë proceseve të ndryshme të ndërmjetësimit që kemi zhvilluar si në rajonin e policisë, në gjykata, në zyrat e shërbimit të provës, në të gjitha institucionet që ne kemi pasur bashkëpunimin dhe mundësim për të ndërmjetësuar. Ndërkohë, si e shikoni këto raste, janë rritje në ç'nivele? Statistikat tregojnë që përgjatë periudhës në cilin po zbatohet projekti, 2014 dhe 2015, projekti përfundon në dhjetor të vitit aktual, ne kemi trajtuar rreth 150 raste nga raste të ndërmjetësimit viktim kundravajtës dhe rreth 180 raste nga komuniteti Rom me takimin në grup, si kur që unë e shpjegova në fillim. Në fakt në rezulton që 95% e rasteve janë zgjidhur me sukses. 5% e tyre fatkeqësisht nuk janë të suksesshme dhe në rastet kur ne nuk arrim dot të marrim një akt marrëveshje pajtimi, rasti, si thua, kthehet në institucionin përkatës dhe vazhdon procedurën. Vazhdon procedimi penal në rastin në bashkëpunimin me që kemi aktualisht me policinë, në momentin që një oficerët e policisë në
komisariati ofrojnë palëve të përfshira në konflikt, i ofrojnë si alternativ për zgjidhjen e konfliktit të tyre, i ofrojnë procesin e ndërmjetësimit. Duke qenë se ata janë të parë që kanë konstatuar këtë vepër penale që kanë ndodhur, i ofrojnë një alternativ zgjidhje siç është ndërmjetësimi. Po si ndodh? E i thrasin policët apo shkojnë vetë tek fëmijët? Si ndodh kjo? Tani, një nga alternativet për të zgjidhur konflikti me ndërmjetësim është që vet oficeri policisë bën me dije palët, i fton palët për të zgjidhur konfliktin e ty, jep një alternativë, si thuash, për të zgjidhur konfliktin që ka me proces ndërmjetësimi. Bëhet fjalë për rastet që i referohen policisë, për rastet të cilat... Sepse ka raste që referohen edhe nga specialistët e shërbimit të provës, nga prokurorët, nga gjyqtarët, pra janë të shumë aktorët të cilët kanë tagrin për të referuar raste në ndërmjetësim. Mirë po, nuk janë vetëm këto aktorë, mund të jenë edhe avokatët, avokati mbrojtës, i viktimës ose i palës akuzuar. Gjithashtu, ka dhe në marrjen e një informacioni, tashmë për ndërmjetësimi, janë dhe palët vetë që sugjerojnë ndërmjetësimin si një alternativë zgjidhje të konfliktit të tyre. Në fakt, përplotësuar atë që thot Blerta, kur bëhet fjalë për raste që na vijnë nga komuniteti rom, ne vëmë re që ka një lloj ndikimi të palëve që kanë marrë pjesë një herë në procesin e ndërmjetësimit tek bashkëmoshatarët e tyre apo te komuniteti më gjerë. Janë ata që e përcjellin, si thua, zërin për vlerën që ka procesi ndërmjetësimit tek, si thua, komuniteti i tyre. Në kuadrin e projektit është me shumë rëndësi të theksohet që të gjithë këta aktorë që ne përmendëm kanë qenë të trajnuar nga specialistë dhe ekspertë shqiptarë dhe të huaj, për të njohur në radhë të parë vetë oficerët e policisë, punonjësit e shërbimit të provës, edukatorët ose punonjës të sektorit policisë në sistemin e burgut ose në paraburgim, lehtësues nga komuniteti rom gjithashtu, të cilët kanë kuptuar ata që është procesi ndërmjetësimit, si mund të ofrohet ai dhe si mund të bashkëpunohet me shërbimin e ndërmjetësimit. Më pas, ata shërbejnë si aktor të rëndësishëm për ta përçuar këtë proces dhe vlerën e tij tek komuniteti, tek të miturit në rastin konkret. Janë ata në këtë rast që sugjerojnë procesin e ndërmjetësimit për palët që janë në konflikt. Zakonisht, çfarë natyre kanë pasur këto rastet e konflikteve, le të themi, që dhe ju keni ndërhyr apo projektet kanë ndërhyr për të zgjidhur me ndërmjetësimin e tyre? Janë mosmarrveshje të rënda apo të leta, domethënë, si çfarë natyre? Sikurse ne e trajtuam pak më parë, për shembull, në rastet që kemi trajtuar nga komuniteti rom, përgjithsisht janë raste të fyerjeje ose raste rrahjeje të lehta. Por janë raste që, pavarësisht se duken të lehta në pamjen të parë, ato ka një rrezik shmëri shoqërore, sepse si kurse ne shohim, kemi mjaft raste të dëmiturve që janë në paraburgim ose të dënuar tashmë, të cilët kanë pasur konflikte pikërisht të kësaj natyre dhe më pas ky konflikt ka është përshkallëzuar dhe ka degraduar, si thuash, dhe është finalizuar me një vepër penale. Në këtë kontekst, drejtësia restauruese synon që ta trajtoj konfliktin që në halkat e para të tij pa u agravuar, në mënyrë që të minimizohet, si thuash, niveli i veprave penale apo i kundravajtjeve penale dhe të ulet niveli i recidivizmit, niveli i përsëritjes së veprave penale. Kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar. Një gjë tjetër e rëndësishme është edhe që ndërmjetësimi nuk synon vetëm të shuaj konfliktin momental, po dhe të krijojë një marrëdhënie të re me palën, sepse ka pas raste që në kanë ardhur për shembull nga rajoni i policisë, ku palët kanë qenë shumë të tensionuara, kanë pas një konflikt të vazhdueshëm dhe gjatë procesit të ndërmjetësimit i kanë dhënë dorë njëri tjetrit, e kanë haruar konfliktin, kanë gjetur gjuhën e përbashkët dhe kanë ngritur një marrëdhënie të re. Në fund të fundit kjo është që ata kjo është e rëndësishme, do të thënë kjo vlen për të theksuar një marrëdhënie më pozitive dhe me një rrezik shmëri të ulët shoqërore, pra nuk gjenerohen mundësia për të gjeneruar konflikte të tjera. Në fakt këtu doja edhe unë të fokusohesha në drejtimin e një pyetje që a arrin palët konfliktuale të qetësohen mes njëri tjetrit dhe sa i arrin këtë? Në fakt ajo që Blerta tha, por që jo gjithmonë mund të ndodhë kështu dhe rastet mund të përsëriten apo jo?
Ka pasur raste fakt... dënimesh në rast se nuk kanë marrë pjesë në seancat e ndërmjetësimit që të shuajnë mos marrveshjet? Kjo nuk është kompetencë ndërmjetësimi, do më thënë të meret me dënimin e autorit të veprës penale. Ndërmjetësimi ka për qëllim që t'i uli palët, t'i ftoj, i sugjeron palët për zgjidhjen e konfliktit me alternativat e ti të mundshme. Dhe në rast se kur nuk zgjidhet, i kalon autoriteti një institucioni tjetër për të marrë. E mira e zgjidhjes konfliktit me ndërmjetësim që ndron atë që ofrohet në të gjitha hapat edhe për para procedimit penal edhe gjatë një procedimi penal. Po. Edhe pasi përplotësuar blerëtën, edhe pasi i nituri mund të ketë marrë masën e dënimit. Dhe shpeshherë kjo ka qenë një sfidë e madhe në fakt, shpeshherë mund të ngrihet pyetja po për çfarë shërben ndërmjetësimi në rastin kur i mituri e ka marrë masën e dënimit. Në fakt, sikurse ne e theksuam, i mituri i cili supozojmë ka kryer një vrasje apo një vepër tjetër penale, dhe familja e tij mund të ndihet ka ndonjësur po në këtë rast drejtësia restauruese dhe ndërmjetësimi përpiqen që të zbusin situatën dhe të zbusin mos marrveshjet midis familjes së viktimës dhe kundravajtësit. Në këtë mënyrë, si thuash, drejtësia restauruese i shërben një qëllimi akoma më madhor, që është vendosja e paqes sociale, Po. Ndërkohë, mendoni që ka sfida në lidhje me çështjet e ndërmjetësimit dhe si mund ka përcehen ata? Padyshim që po. E rëndësishme është që ndërmjetësimi të pranohet nga aktorët që kanë autoritetin për të referuar raste, për të sugjeruar personave që janë në konflikt, për të sugjeruar ndërmjetësimin. Pikërisht, kjo ka qenë një nga sfidat më të mëdha të ndërmjetësimit. Pranimi institucioneve që ne kemi pas, që kemi dashur të bashkëpunojmë, për na lehtësuar punën tonë në procesin e ndërmjetësimit. E zhvillimit të procesit. Në fakt, shërbimi i ndërmjetësimit është lehtësues për të gjitha këto halka që ne përmendëm. Është lehtësues i punës tyre. Ne kemi vënë re që kur rasti i kalon shërbimit të ndërmjetësimit, normalisht volumi i punës së policisë ulet. Po kështu ndodh me gjykatën, po kështu ndodh me shërbimin e provës. Në këtë kontekst, është e rëndësishme që ndërmjetësimi të kuptohet qartë dhe të pranohet në këto institucione. Megjithatë, deri tani le të themi që është bërë një punë e mirë dhe unë gjej rastin t'i falenderoj gjitha këta institucione që kanë bashkëpunuar me ne. Sigurisht aktualisht neve bashkëpunojmë me rajonin e policisë së Durrësit. Gjejmë rastin këtu t'i falenderojmë të gjithë oficerët e policisë që kanë bashkëpunuar me ne. Kanë bërë një punë të palodhshme. Kanë qenë shumë mirë kuptues, kanë pranuar procesin edhe janë ata të parët që ju e sugjerojmë palëve që konfliktet e tyre mos vazhdojnë një ndjekje penale, por t'i zgjidhin me ndërmjetësim. E ndërkohë juve, Bruna, më parë that që rastet më të shpeshta janë ato që ndodhin ndërmjet komunitetit rom. Mendoni që shtresëzimi i social i familjeve shqiptare mund të sjellë edhe konflikte të llojeve të ndryshme? Pra një familje, le të themi, elitare apo intelektuale nuk ka raste të tilla dhe këto ndodhin në familjet me një nivel të caktuar, le të themi, intelektual, të mesme apo më pak të mesme? Në fakt, më tepër si sa kjo, ne mendojmë që ka të bëjë shumë angazhimi të miturve në jetën e tyre të përditshme. Fëmijët nga komuniteti rom shpeshherë, duke qenë se nuk kanë një aktivitet intensiv social, nuk janë shpeshherë, nuk i gjejmë të përfshirë në sistemin arsimor, mund t'i gjejmë të përfshirë në punë të rëndomta, dhe konfliktet që ata gjenerojnë lidhen pikërisht me këto aktivitete në cilët ata janë të përfshirë. Prandaj dhe ne kemi pasur në fokus këtë kategori sociale, sepse i tillë është, le të themi, profili i tyre, i punës, i aktivitetit e përdiqëm. Gjithashtu, kjo kategori është me predispozuar për të kryer kundravajtje penale. Nuk e qënë se janë gjatë gjithë kohës, nuk janë të ambjentet, për shumbu grupet, target grupet që ne trajtojnë, janë nga 14 deri në 18 vjeç, shumica e komunitetit rom nuk janë në shkollë,
Është shumë e rëndësishme për të përmendur që nga përvoja jonë, komuniteti rom ka qenë shumë bashkëpunues në gjithë këtë projekt. Lehtësuesi dhe aktorët e tjerë nga komuniteti rom e kanë kuptuar qartësisht procesin dhe si thuash kanë rezultuar bashkëpunues dhe e kanë përhapur zërin e ndërmjetësimit edhe më tutje. Statistika tregojnë që nga rreth 183 raste të zgjidhura në komunitetin rom, vetëm 6 prej tyre janë raste të pasgjidhura. Mm-hmm. Kështu që le të themi kjo është një histori suksesi për këtë komunitet. Çfarë duhet kemi parasysh familjet që na dëgjojnë në rast se ndodh një keqkuptim, një mosmarrveshje, një konflikt, një kundërvajtje ndërmjet një, dy apo më shumë personave? Që mund ndodhin ndoshta edhe ndërmjet fëmijëve të tyre apo të afërmve, familjarve, ku duhet të drejtohen? Në Durrës, por jo vetëm në Durrës, sikur se ne përmendëm më parë, ky projekt është i shtrirë në disa qytete të Shqipërisë, si në Tiranë, Durrës, Lezhë, Shkodër, Vlorë dhe Korçë. Ka ndërmjetës të cilët janë të licencuar, të cilët janë të trajnuar nga ekspertë të huaj dhe shqiptarë, dhe tashmë ushtrojnë ndërmjetësimin si një profesion të mirëfillt. Kështu që kushdo që ka dëshirën ta ketë këtë si shërbim, mund t'i drejtohet ndërmjetësve në qytetet e tyre. Në rastin e konstatimit të një konflikti, nuk është e nevojshme që t'i drejtohemi kur konflikti nuk ka për masa të mëdha, nuk është e nevojshme që t'i drejtohemi rajonit policisë për një procedim penal, por zyrave të ndërmjetësimit, ndërmjetësve të licencuar, atyre që janë profesional për të zgjidhur sa më në mënyrë paqësore të gjithë të konflikt që ka ndodhur. Po. Dhe ajo që vlen të përmendet është që duhet shfrytzuar pozitivisht një traditë që populli shqiptar e ka, tradita e pajtimit, pavarësisht se ndërmjetësimi bashkohor sigurisht që ka element tradicional dhe duhet të mbështetet në këta element tradicional, por përveç se kësaj duhet shtuar që ka profesionistë të mirëfillt të cilët janë tashmë të trajnuar dhe ushtrojnë me profesionalizëm këtë detyrë, këtë shërbim, çfarë mund t'ia lehtësoj punën kujdo që përfshihet në konflikte. Blem për të theksuar gjithashtu që marrveshja që nënshkruhet gjatë një procesi ndërmjetësimi është njësoj e vlefshme, ka të njëjtën vlefshmëri me një vendim që nxjerr gjykata. Mirë, Blerta dhe Bruna, unë ju falenderoj sinqerisht shumë për gjithë çka tham në këtë studio në lidhje me drejtësinë restauruese. Mësuam shumë çka edhe nga projekti që tashmë ka nisur të zbatohet nga Save the Children dhe Fondacioni i pajtimit mosmarrveshjeve dhe zgjidhjes së konflikteve, i mbështetur gjithmonë nga Bashkimi Evropian. Jeni gjithmonë të mirëpritur në studion tonë. Faleminderit ju. Të nderuar teleshikues, ne këtu e kemi përfunduar dhe këtë emision referuar drejtësisë restauruese, ndërmjetësimit dhe pikave të tjera të tij. Është një projekt i fakt në fakt që zbatohet nga Save the Children, siç e thash, te Fondacioni i zgjidhjes së konflikteve dhe pajtimit mosmarrveshjeve, i mbështetur nga Bashkimi Evropian. Kisha të ftuar në studio zonjën Brunilda Zenelaga, sociologe dhe ndërmjetësuese, si dhe zonjushën Blerta Hysenaj, me të cilët bashkëpisë duam bashkë në lidhje me këtë projekt. Faleminderit që na ndoqët, nuk takofshim në emisionet e tjera. Kriminaliteti tek të miturit është një problem social dhe i kushtueshëm për të gjithë. Ai ndikon në sigurinë tonë dhe shkakton dëme të pariparueshme për të miturit dhe mbar shoqërinë. Zgjidhja e konflikteve përmes rrugëve gjyqësore është e kushtueshme dhe nuk i ndihmon palët e përfshira në konflikt. Fatmirësisht ka një praktikë që është gjithëpërfshirëse dhe synon në riparimin e dëmeve dhe eliminimin e pasojave negative që shkaktohen nga një kundërvajtje ose vepër penale. Kjo quhet drejtësi restauruese dhe bazohet në ligj. Ajo sjell së bashku të gjitha palët për arritjen e zgjidhjes paqësore të konfliktit. Përmes zbatimit të drejtësisë restauruese për të miturit, ne mund të kemi një shoqëri më miqësore dhe më të sigurt për të gjithë. Drejtësi restauruese është e barabartë me shoqëri miqësore.